të ndëruar qytetar të Republikës Kosovës, që sot jeni syë vesh para ekranëve tuaja për të parë dëgjuar se çfarë ka planifikuar për ju qeveria e Kosovës për vitin 2024. Ju që me padurim prisni të dini a ka ndonjë permisim për jetën tuaj dhe a ka ende ndonjë fije shpresë që mirqenia juaj do të përmirësohet dhe ky vend do të bëhet i jetueshëm për qytetarët e saj. Të ndëruar polic, ushtar, mjek, mësimdhënës, zjarfikës, të ndëruar veteran të ushtrisë shirimtare të Kosovës, punëtor të administratës, të ndëruar minator e ju pensionist, nxënës e student, bujq e fermer, të ndëruar familjar të rinj e të reja, që për 3 vite rresht u keq trajtuat, u ofenduat dhe u poshtruat nga qeveria Albin Kurtit. Unë sot, pas 13 viteve në këtë kuvend, sincerisht e kam të vështirë të ndaj të vërtetën nga gënjeshtrat e kësaj qeverie e cila nga rend, nga një event në tjetrin me prezantimet e tyre mega lux dhe pa asnjë rezultat për vendin. Por të dashur qytetar, sot ju e keni me lehtë se sa secili nga ne që ta nxirrni të vërtetën në shesh. Mjafton që secili nga ju të bëni një analizë të thjeshtë të xhepit tuaj dhe ta pyesni veten se si ja keni dalë për këto 3 vite, të mbijetoni sepse për jetesë as që bëhet fjalë me çmimet që kanë shkuar në qiell e me pagat që kanë rënë për tokë. Se cili nga ju shikoni sot sa është çmimi miellit, sa është çmimi vajit, i sheqerit, djathit, qumshtit, vezës, çmimi derivateve, i energjisë elektrike, çmimi ngrojes, çmimi ujit, çmimi barrav, çmimi kopshteve për fëmijët tuaj. Dhe po ashtu shikoni edhe vlerën e pagës tuaj që shpenzohet ende pa dalë në gjirologaritë tuaja. Dhe këtu e gjeni të vërtetën mbi mashtrimet që kjo qeveri ju bëri juve, që i besuat fatin tuaj dhe fatin e fëmijëve tuaj. Sot të gjithë deputetët e opozitës do të flasin dhe me lehtësi do ta demaskojnë mashtrimin e kësaj qeverie. Por cili është rezultati në fund të ditës? Kur fuqia politike vendimarrëse nuk mjafton që të bëjmë ndryshim në këtë projekt buxhet, sepse 50% e këtij kuvendi që e përfaqëson 40% të qytetarëve që kanë dalë në zgjedhje dhe kanë sjellë këtë qeveri në pushtet, nuk çajnë kokën për vërejtjet e opozitës, as për hallet e brengat e vështërsitë e qytetarëve. Të dashur qytetar, se sa hakmarrës e inaqore është kjo qeveri, mjaftoni ta shihni shpërndarjen e buxhetit nëpër komuna. Në 4 komuna ku qeveria vetëvendosje është në pushtet, është ndarë dukshe më shumë ose miliona buxhet më shumë se në komunat ku qeverisin partit tjera. Për të vërtetuar këtë që po e them dhe për të qenë e qartë për qytetarët që po përcjellin këtë seancë, unë do të përmend 4 komunat ku qeveris vetëvendosje dhe 4 komunat ku qeverisin partit tjera. Për komunën e Kamenicës, e cila qeveriset nga vetëvendosja, qeveria ka ndarë 2.100.000 euro. Për komunën e Shtimës, ku qeveris çlirimtari i vetëvendosjes, janë ndarë në buxhet 2.333.333 euro. Për komunën e Gjilanit, që qeveris vetëvendosja, janë ndarë buxhet 6.000.000 euro. Deputet, të dëgjojmë. Për komunën e Podujevës, që ashtu qeveriset nga vetëvendosja janë ndarë buxhet 1.875.000 euro. Pra në të gjitha komunat e lartësekura që qeverisen nga vetëvendosja është buxhet milionësh dhe unë personalisht nuk kam asgjë kundër dhe e përshëndes ndarjen e këtij buxheti për të cilën qytetarët kanë nevojë. Mirë po kë ndarje buxhetore e shëmton inati e hakmarrja Albin Kurti ndaj qytetarëve të atyre komunave që nuk ja besuan pushtetin vetëvendosjes, të cilat janë diskriminuar e po diskriminohen nga Albini me këtë projekt buxhet. Në komunën e Vushtrisë, ku qeverisë Partia Demokratike e Kosovës, janë ndarë vetëm 650.000 euro. Në komunën e Prizrenit, ku qeverisë Partia Demokratike e Kosovës, janë ndarë vetëm 900.000 euro. Dhe krahasohen e numrin e popullsisë së Prizrenit me popullsin e Shtimës apo edhe të Kamenicës. Në komunën e Suharekës, ku qeverisë Aleanca për Armërinë e Kosovës, janë ndarë vetëm 100.000 euro. Në komunën e Drenasit, ku qeverisë Partia Demokratike e Kosovës, janë ndarë vetëm
185.000 euro. Në komunën e Lipjanit, ku qeveris Lidhja Demokratike e Kosovës, janë darë vetëm 400.000 euro. Pra asnjë nga këto komuna nuk e prej shifrën milionshe. Prandaj, kjo e bën shëmtuar e diskriminus ndarjen e buxhetit për vitin 2024. Prandaj, nga përvoja 3 vitet kaluara, duke ditur se ashtu si është hartuar me inat ky projekt buxhet, ashtu me inat edhe do të votohet. Sot, deputetet e opozitës hezitojnë edhe të propozojnë dhe të dorëzojnë amandamente, sepse e kemi të qartë që kjo qeveri nuk do t'i merë parasysh, ashtu si që nuk i merë parasysh, as nuk a qenë në kohën, as kur është në pyetje ujë i pishëm për qytetarët e komunës e Skënderajt. Gjatë gjithë kohës, e dëgjoni këtë qeveri mashtruese se si e ka rrit buxhetin për ministritë të caktuara, po shtrojmë pyetjen si është menaxhuar buxheti për qytetarët. Për shembull, Albini thot se ka rrit buxhetin e ministrinë e rendit. Ama, policia e Kosovës janë pak puca dhe po e praktisin uniformën çdo ditë. E vetë një arsye pse policia e Kosovës ende qëndrojnë Kosovë, janë kredit që i kanë në banka dhe i kanë shtepitë banesat e tyre në për hipoteka. E ka rrit buxhetin për ministrinë e mbrojtjes. Ama, makinat e ushtrisë Kosovës janë të paservisuara dhe demobilizimi ushtarve, oficerve po ndodhë si kur me parë. Mbi 40 automjetet e ushtrisë dalin në rrugë çdo ditë pa regjistrim, duke shfrytzuar autoritetin e uniformës. E ka rrit buxhetin e bujqësi, ama fermeret tonë janë sistemuar tashmë në Gjermani, Zvicër, Egjetiu, në Evropë. Unë do të ndalem shkurt e Ministria e Mjedisit, planifikimit hapsinor dhe infrastrukturës për të damaskuar këtë kesh qeverisje. Është viti 2024, viti i 4 i kësaj qeverie dhe i këti ministri që ofti fundit të Ministrisë e Mjedisit dhe planifikimit hapsinor dhe infrastrukturës që bën një planifikim të kesh të bugjetit. Dhe si rezultati këti planifikimit të kesh, ka edhe realizim të kesh të përcjellur me shumë shkelje e kesh përdorimet e bugjetit. Këtë them, bështetur në të gjeturat e auditorit. Është shqetësuese që auditori jep opinion të kualifikuar, pra për djenin e qytetarëve auditori jep opinion të keq për këtë ministri, për shkak të shkeljev të mëdha që ka ndodhë në këtë ministri gjatë vitit 2022. Ministria e planifikimit hapsinor dhe infrastrukturës është ministria për mes e cilës qytetarët përfitojnë mëse shumë të nga investimet kapitale dhe ky ka dështu në realizimin e këti bugjeti. Për fund, sepse po e shose edhe koha po shkon, unë këti duke ditur që amandamentet tona nuk kalojnë dhe vetëm se ne i propozojmë diçka, mund të ndëshkohen qytetarët e Kosovës, do t'i drejtohen kryetarit të Komisionit Parlamentar për Bugjet Zoti Armend Muja, që është nga Mitrovica, dhe do t'i kërkoj publikisht që datë dy leximeve të projekt bugjetit, të propozoj një amandamet për ndarjen e bugjetit, për ndërtimin e objektit të ri shkollor për shkollën Abdullah Shabani Mitrovic. Arsyeja e këtij propozimi mbështetet në dëshmi faktike duke pas parasysh gjendjen në të cilën është kjo shkollë, e cila është shumë e vjetër dhe daton nga viti 1923. Kjo shkollë ka pësuar dëmtime të rënda gjatë luftës së fundit të Kosovë dhe ka probleme infrastrukturore. Mësimdhënësit në shkollë hasin në shumë vështërsi në realizimin e plan programit për arsye objektive, që kjo shkollë nuk i plotëson kushtet për zhvillimin e metodologjive si pas kërkesave të arsimit të mirëfillt. Po drumet e kësaj shkollë hasin në shumë vështërsi në realizimin e plan programit për arsye objektive. Kjo shkollë nuk i plotëson kushtet për asgjë, po drumet e kësaj shkollë ku janë të sistemuar klasat e parafillorve, që shënon edhe hapin e parë drejt nxënjes e dijes për parafilloristët mban erë myku e lagështie dhe përveç pasojave shëndetësore tek fëmijët është edhe mjaft demotivues si ambient. Ndërtimi i kësaj shkolle është urgjencë para se të ndodhë ndonjë tragjedi. Kështu që Armend Muja, si Mitrovicas që je dhe si kryetari i Komisionit për Buxhet, të thras në ndërgjegje dhe në përgjithësi që vitin 2024 të ndosh buxhet për shkollën Abdullah Shabani në Mitrovicë dhe që Mitrovicasit të ndjejnë pozitën tonë në këtë kuvend.